gjegjësisht qendrën kulturore dhe sportive Nën Tereza në Tiranë, e udhëhequr dhe drejtuar nga presidenti i kësaj qendre, zotri Tonin Greaj, duke shprehur falënderimet e veçanta dhe të përzemërta për organizatorët e festivalit për organizimin e këtij festivali folklorik me përmasa mbar kombëtare dhe në shenjë respekti për mirënjohjen për ata që nuk kursyen as jetën për këtë tokë të shtrenjtë. Ata son të vinë me këto pika. Amaneti të parve, këndojnë lesh dhe gjenë prenga. Instrumentale me begla frimore luan mjeshtri Gjovalin Ndresa. Thank you.
falendero.